Kryeministri britanik Boris Johnson në një intervistë për Bloomberg ka kërkuar më shumë mbështetje ushtarake për Ukrainën ndërsa ajo lufton forcat ruse. Sipas kryeministrit britanik, Rusia nuk do të ndalet në luftën e saj dhe po përparon në zonën e Donbasit. Kam frikë se Putin me kosto të lartë për të dhe ushtrin ruse do të vijojë të marrë terren në Donbas. Atje ai po bën përparim gradual të ngadalt, por kam frikë të dukshëm. Prandaj është absolutisht etike që të vijojmë të mbështesim Ukrainën ushtarakisht, tha Johnson. Johnson gjithashtu hodhi poshtë mundësinë e negociatave me Putin pasi tha se presidentit rus nuk mund të zihet bes. Si mund të diskutosh me një krokodil ndërkohë që ai po të kafshon këmbën e majt, aty nuk mund të zihet absolutisht bes. Kryeministri raportohet këtë premtuar dërgesa të tjera me sisteme raketore për Ukrainën për të mundësuar ushtrisë së saj që të godas objektivat ruse nga një distancë edhe më e largët. Sipas raportimit ditor të Ministrisë Britanike të Mbrojtjes, rusët po rrethojnë disa qytete në krainën e Donbasit, ku ndodhen edhe dy të ashtu quajtura Republika Popullore të Donjeskut dhe Luhanskut. Sipas informacioneve të britanikëve, Rusia ka futur në këto zona rreth 50 tanke të 62 modele të vjetra që tregojnë se vendi ka munges pajisjesh moderne për shkak të humbjeve që ka pasur në Ukrainë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.